Ja kuqi dhe mirë se erdhët në A23. Përshëndetje Floka, mirë se u gjeta. Atëherë, Kryeministri Kurti sot në një konferencë për media fajsoj qeverite kaluara për krizën energjetike që po përballet Kosova. Kush mendoni ju se ka faj në këtë rast? Po Floka, kemi një krizë energjetike që nuk ka ndodhur më herët dhe kemi një propozim që çmimi të bëhet më i shtrejt, pra të shtrejtohet dhe në bazë të propozimeve që kemi parë, Kosova do të bëhet një ndër 10 vendet Europës me çmimin më të shtrejt të energjisë elektrike, dhe sa ende vazhdojnë që kecit furnizohet me një çmim tepër të lirë të energjisë elektrike nga kompania publike e cila është KEKO. Pra e shetë me shmim shumë të lirë rrymën, KEKU të kecin, ndërsa kecit të qytetarët e shetë me një shmim shumë fysh me të matë. Kjo nuk kam mjaftuar që kecë të planifikoj fitimet e veta milionëshe në kohën kur ishte duke prodhuar fitim, dhe që tani të mbulon të krizën, mirë po është duke kërkuar që qeveria të mbuloj humbjet dhe tashëtutje fitimit të shumë fishohet për ta në kurrës të qytetarve. Ne kemi thënë që nëse vetë se do të duhej pa tjetër të ndodhë të një rritje e tilë shmimeve, pëse mos të ndodhë të dhe shpërndaj barabartë edhe për bizneset. Mirë po, kjo të ndodhë vetëm kurrës të qytetarve të cilët nuk e përdojnë për prodhëmtarit fitimit rrimen, por e përdojnë për gjen elementare që është ngrohja dhe përdurimi i shtëpjak. E përmendët të shtretimin rrymës që me të vërtit po prejk më shumë se 60% familjeve kosovare, po sartë e përbalushme atëre kjo, një shtretimi paralajmruar duke marë parasysh situatën në të cilën ndodhën shumica prej tyre dhe si që po e përmendni janë qytetarë të cilët po e përdurim për gjëra esenciale si që është ngruja. Cëla ishte pyetja dhe pyetja ishte, sa është e përballueshme atëherë kjo për qytetarët, kjo rritje e çmimit të rrymës e cila është paralajmëruar tashmë? Plaka, si që kështë të thënë edhe Kryeministri Kurti, është për një qytetar i cili ka pagë minimale 110 euro dhe mbi moshën 35 vjeç 175 euro, për një pensionist të cili ka 90 euro pension, rryma edhe ashtu ka qenë duke i marrë një pjesë madhe të hyrave të veta, mos temi dikun 70% të një pensionist.